Kuzhinën shumë rrëmujë. Dafi. Kuzhina ime. Për timen e ke. Për kuzhinën time e ke. Shiko zemër se edhe unë kam probleme me sytë, po vete te okulisti, ashtu nuk e thoj emrin doktorin e syve, se mos të dërgoj gjëkundi tjetër. Edhe më jep syze. E? Mund të shkosh edhe ti, do t'jap numrin të timit, se unë deri tani me syze shikoj mirë. Pa syze mund të bëj ndonjë gabim, po ti me syze pe kuzhinën time që është rrëmujë apo pa syze, nuk e di. Nejse, o do t'jap atë numrin e telefonit të doktorit tim, të syve, okulist nuk e thon, se kujdes se mos të dërgoj ndonjë tjetër edhe të bëj ndonjë gjë tjetër. Edhe që ta shikosh kuzhinën, se ku di unë, për çdo gjë tjetër mund të thuash, po kuzhina ime rrëmujë. Nuk e di, që një herë rregulloj, gatuaj, rregulloj, gatuaj, rregulloj, nuk, se ka dhe njerëz që gatuajnë do t'i bëjnë të gjitha alltys dhe pastaj do t'i mbledhin. Çdo njeri si e punon në ashtu, po unë e kam fiksim që kur gatuaj dhe do laj në të njëjtën kohë. Nuk e di tani ku e ke parë ti kuzhinën rrëmujë. Syze.